Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, do të bashkojmë. Urdhroni. Unë kisha tre gjërat kryesore dhe të lutem shumë kam kohë që nuk po të kap dot, mos më ndrapej. Po, brenda 2 minutave apo jo? Po. Flisni. E para ditën e hënë që bëhë mitingu para bashkisë nga Partia Demokratike. Për mua ka sfiduar me atë që kanë bërë. Nuk është Lulë Berisha i që nga pengon ekonomin. Por është Vagjurzako me kompaninë e vetë që pengon ekonomin. Lulë Berishën e ka liruar gjukata dhe ne nuk kemi të drejtë para gjukojmë lirimin atit nga gjukata. Dhe e dyta, duhet falenderoj Indri Familin. Një njëri me zemër thapur që ka menuar për të verbrit, për të përndjekurit, për të trajtuar për fund vitit. Për një kosisht do të falenderoj dhe Bilal Kolen, drejtori institutit, që është munduar gjithë dhe kohët bëjt bashkimin e të përndjekurit politik që të kryoj një parti në vete. Dhe në datë 24 do t'japim zgjedhjen përfundimtare për këto njerëzit dashin nga ana jonë që ne na mungon të një person në parlament apo dikun që vit na profesori. Pa ne, unë do t'i them Bilal Kolës, jemi me ty, vazhdo rrugën dhe neve do të mbështesim. Kaq kishit. Faleminderit që ato që kishit i sollët në emisionin tonë. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Presim dikë tjetër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Me qënë se është fund vitit, do të bë një bilanc. Po, urdhroni. Qo se më lejohet. Sigurisht. Por para se të filloj bilancin, u habita kur dëgjova dje në shtyp, me qënë se ekonomia dhe ne jemi shumë mirë ekonomikisht, qeveria ka marrë një vendim që t'i japi privilegje pa kufi ish presidentve. Banesa si përfaqe falas, zyra falas, e skort të pagojnë taksa paguzit dhe privilegje marrin dhe familjet. Të vëthën kash të pasur jemi neve shqiptarët dhe Shqipria, sa që i kryojnë privilegje maksimale këtyre presidentve, të cilët nuk e di se që fa kanë bërë më të epër për këtë vënd, pese kanë qërë në kryet dhe kanë firmosur dekrete që quen në gati 9.000 të vrarë nga pronat dhe problemet të tjera ligjesh që e Shqipria është bërë leseli. Në qënë se bëjmë inventar të vitit që kaluam, xhepat e shqiptarve janë boshatisur. Nuk i ka ngelur 100 darkë. Edhe kur bëhen ullje oferta, të ullin herën e parë 20 lekë dhe pasaj mbas një jave të ngrenë të bëjnë 50 lekë. Mendoj se çfarë niveli arrin. Tjetër, në qënë se për para, thonim fushat pjellore dhe t'i bëjmë dhe kodrat e malet, fushat pjellore mbinë godina informale, që solën ka shumë probleme, leqizun tokat pjellore dhe kryua një infrastruktur që nuk ka dhe nuk po ka zgjidhje vetëm rrëmuja, por e mira ishte u bë sepse u pyllëzuan kodrat e malet me ashash që solën një fatkejsi të madhe që mbushën në burgjet me përdorusit, mbjellësit dhe kundiun kultivusit e këtyre. Dhe e keqja është sepse jo vetëm shqiptarë të ri që mbushën burgjet, por dhe të vjen keq që dhe shqiptarët jashtë Shqipërisë, duke furnizuar me këta ashash nga Shqipëria, mbushën burgjet e Europës. Do t'i thonja parlamentarëve dhe qeveritarëve dhe komisionit qendror, a ja vlen të kesh 140 deputet në parlament? Në kohën kur në seancat plenare ndonë si janë një herë në javë, shikon gjatë diskutimeve asë qereku i deputetve, vetëm kur vinë për të votuar, ligjin që se kanë dëgjuar se qa janë diskutuar, votojnë të gjithë, pra nuk është nevoja që të kejtë kaj shumë, sepse edhe me 10, edhe me 12, edhe me 15, duke përdorë numra tek, mund të aprovojnë ligje si të duan, dhe këto ligje që aprovojnë si të duan, pa i dëgjuar, pa i diskutuar, pa i kuptuar, sepse varet edhe nga niveli, ne dhe shkojmë, aprovojmë ligje, mbushim fletë, mbushim letra, dhe ku jemi, se jemi asë gjikundi, vetëm shere e tjere tjere. Në eventarin e gjithë këti viti, është pasuruar fjalori i deputetve,
që do t'i quaj atë thonjza intelektual të mbaruar, të përsosur, dhe pasurimi i këti fjalori e gjenë sot në të gjithë qarkullimin njerëzor në për Tiran, ose ku djunë edhe në për Shqipri. Por, e keqja e madhe është sepse, gjitha këto të meta dhe këto kusure që neve po i vuajmë, neve dalim me sukseset jashtëzakonshme. Jemi përmirësuar, jemi rregulluar, si neve s'ka njeri, etjerë, etjerë, kur në fakt, gjithë kemi rreth të gjërë, jo vetëm fisit, po dhe rreth miqësor, të gjithë në fakt, gati 80% po them unë, janë në gjendje të mjerueshme. Një familje prej 5 vetash që merë 30.000 lekë të reja në muaj, ose 50.000 lekë të reja në muaj, ose ka raste me shumicë, kur janë 4-5 vetën familje dhe nuk është asë njëri në punë. Le pastaj këto zonat e që të ardhurit, që janë një numër më të madhë njëzës që përfajnë e tyra të dërysht, që nuk arrinë të sigrojnë asë minimumin jetësor. Atere, kur është kjo ekonomi dhe kur është kjo gjëndje e përmisuar e Shqipërisë, kur nuk të kanë mbetur asë një qindark në gjep? Kjo është bilanci i fund vitit. Por, do t'i bëja një këshill emisionit të Blendi Sebziut. Mos të japim mas vitit të ri, si që ka zakon, mbas fushimeve verore dhe vitit të ri, njerëzit që kanë kaluar pushimet në përbot mbas vitit të ri, sepse të krijon një gjendje jashtëzakonisht të rëndë. Ato që dalin për treguar se ku i kaluan pushimet e tyre luksoze, nuk është populli sot i bashkim. Ja ato njerëz që kanë krijuar privilegje maksimale, dhe nuk i dhim se të leku mund të shkojnë ku të duan, të shkojnë si të duan, sepse nuk janë lodhur për t'i nxjerrë këto. Biles, aq më keq sa nuk shkojnë asë për të bërë atë detyrë që janë ngarkuar, apo që kanë detyrim ligjor, apo që kanë detyrim e para zgjedhjeve, për ta kryer punën si duhet. Faleminderit që faleminderit edhe ju që bëni analizën nga këndvështrimi i qytetar. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti bashkim. Urdhroni. Dëgjova të zonjën që foli. Po. Dhe është foli ato që duheshin. Dhe çfarë të them, domethënë tjetër, ajo foli për gjithë deputetët, për gjithë Shqipërinë, për gjithë qeverinë, për gjithë gjërat. Po korrupsioni këtu ka zënë aq rreth të forta, sa që nuk e shkulin dot të vinë gjithë bota, sepse droga është ajo që komandon gjithë shtetin, gjithë botën, gjithë tërë gjërat. Dhe gazetat flasin për Mehmetçiun, kush e vrau Mehmetçiun, kush e vrau atë. Pse nuk shikojnë gazetat nga ai ky deputet, ky kriminal që ka qeveri aty dhe edhe po braktis po shkatron një shtet të tërë. Të tërë deputetët, nuk them të gjithë deputetët, se nga bova më të... Po, për ata me probleme, po. Gazetat i të shkullin nga të t'i ben një analizë një për një. Vjen një kriminel të komandon një qytet tërë, edhe mlete dhe një 10-30 nga mrapa, dhe ajde të ashti, edhe tjetë vojnë për edhe qopën e bukës, aty edhe nuk kanë tanë, edhe fëmijë po ngjelen pa vatrë në spital të marrin ilaçet e dura që të kurohen të bëhen gjithë ato. Prandaj që shteti, qeveria, themi zoti Rama, po çfarë do bëj zoti Rama ku e kanë mërthyer të tërë këta kriminela, do me deda i palok atje, ku janë lekët, ku janë lekët, pse ashtu flet deputeti, një deputet një qeveritar, të flasin në mënyrë të tillë, nuk flet një kategorist, një fshatar, që është, do me, jo është e mështë e shikek, po atë nivel ka një fshatar. E der një ditë të gjojmë në të parlament para 3-4 ditën të mund. Shumë keq, do me qeveria, deputetet janë 0-0. Po, unë ju falenderoj dhe juve që silni dhe ju, mendimin tuaj është e natyrshme që të bëjmë bilancet e këti viti të gjitha fushave të jetës tonë. Urdhroni. Urdhroni, mirë mëngjes. Urdhroni, flisni. Presim dikë tjetërat. Urdhroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Alo. Flisni, zotri. Alo. Flisni, zotri, publiku po ju dëgjon. Mirë, zotri Bashkim. Urdhroni. Si u dit? Mirë. Urdhroni. Aha, jemi dy veta në një linjë. Jo, nuk jeni dy veta në një linjë, po ju po dëgjoni veten televizor dhe unë prej kësaj po ju mbyll dhe telefonin. Urdhroni. Urdhroni, mirë mëngjes.
Përshëndetje, bashkim, përshëndetje. Urdroni. Jam një qytetar këtu në Shkozet. Ha? Edhe desha të ngrejt dy probleme. Urdroni, publiku pa e dëgjarë. E para herë, jemi këtu në lagjen 4 muajt të të serat. Ha? Që për hirë zvërtetës, ashtu me ardhë me na pa dikush se ku jetek. Ha? 8 vjetë në pushtet Partia Demokratike, nuk vuni dorë kërkush sepse bashkia të oshte nuk na jetë fond pushteti qëndror dhe ka që 4 vjet që ka në dorë Partia Socialiste dhe ne jemi për faqet të zez me kanalizimet dhe me rrugët që u bje shi këto përmbytemi dhe ashtë rrezik për të përhapë një epidemi e jashtë zakonshme. Kam edhe një problem tjetër. Po, flisni. Të cilën dhe të ashtoj si pytje. Po? Për qaj duhet qeveria shqiptarve? Ne kemi fmitja shtetit në Anglinë, Italije, në përbot, emigrant. Po? Për të stu shqiptari ose ne, për shku nga rina si në Londër, duhet të pagujnë 700 euro. Mm-hmm. Për të stu nga ovri, për në Londër pagun 30 euro. Tani, nuk e kuptojnë që është të diferencim ka që malë dhe që banë shtetin lidhe me këte problem. Po, është një pyetje rëndësishme që në kërejnë qytetarët në këtë rast. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Presim dikë tjetër atëre. Urdroni. Nuk i kuptoj ata që i bijen telefonit dhe pastaj heshtin. Ky është emisioni për të folur, jo për të heshtin. Urdroni. Alo, më bashkimi e? Mirëmëngjes, urdroni zanj. Mirëmëngjes. Flisni. Jam një dëgjuesë në Belçi. Po, dhe çfarë problemi do t'i thoni publikut? Po, kemi pot për problemin e tërmetit. Si me të gjitha umurën këto udhash për blime, sen, për mbytje, po i parë 8 vjetëve. Kurse ne që kemi 3 vjetë, hasu kap me gojë fare tërmeti. Si, nuk u përfshit ju në këto, se u tha si kur do të shpërbleshin ata që ishin dëmtuar nga fatkeqësi natyrore. Nuk keni përfshirë në këto listë? Aso marë fare, këtu s'ka artë. Aty në televizor s'po shohim. Pra nuk e dini çfarë bëhet me ju? Po, pra. Po, faleminderit që dhe ju përgjigjen prisi ta merrni në ekranin tonë, në ekranin të vërtetave të thjeshta qytetare. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Alo. Urdroni, ju lutem. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes dhe një rulni zërin e televizorit qofse doni të vazhdojmë bisedën. Po, zoti bashkim, je një shkrimtar shumë i mirë e ke shumë merita. Kam respekt për juve. Faleminderit, urdroni. Doja të sqaroja që për popullin shqiptar 150 deputet është shumë. 140 për hir të vërtetës. Gjysmë miliard lekë të vjetra në muaj për pagesën e tyre që kanë të jashtëzakonshme. Dhe kjo pagesë jashtëzakonshme të gjithë këtyre deputetëve është rëndon shumë tek varfëria e popullit shqiptar. Kështu që unë mendoj që të paktën të bëhet siç tha ai Ilir Meta 100 veta. Mi po shikoj që zoti Rama ka vënë 120 veta. Dhe njëkohësisht duhet falenderoj zotin Rama që e do më shumë poplin për gjithë masa pozitive që mori në drejtim poplit. Dhe mua më vjen shumë keq që zoti Berisha ka firmosur që në 2010 erë pasere tonelata plera që vinë nga gjitha Evropa, si nga Italia, Serbia, Macedonia, Greqia dhe gjithë luginat edhe kodat janë kryen male plerash. Po të qikosh Porto Romane o gjithë plera. Po të qikosh në Elbasan bushëm male me plera. Është trupi matë. Po të dalësh matan qyteteve do të qikosh plera të mëdhaja që na bin. Bile Evropa na ka konsideruar si kazan të plerave të Evropës. Ne nuk prisnim të lojë demokratie. Ne prisnim më pozitiven për bëndin tonë. Dhe kjo i detyron që popullit të thotë që më mirëshim në atë kohë se sa në këtë kohë. Varfëria ka ullur këmbët. Kështu që mua më bjen shumë keqë, dhe duen
udhëq që duan popullin. Ato duhen zgjidhur, jo vetëm e tyre. Faleminderit. Po faleminderit edhe ju që sillni mendimin tuaj. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Dërim çimdoja. Urdhroni. Bashkimin doja. Po bashkë po flasim zotëri. Urdhroni. Jam një qytetar gjirokastër. Po, do cili është problemi që? Po kam bërë një gjykim në gjykatën administrative. Edhe më kanë fituar gjyqi dhe në shkallën e apelit në Tiranë, dhe po nuk po i marr dot lekët. Pse nuk po zbaton për mbarimin vendimin? Për mbaruesi thotë që nuk ka hedhur fonde, qeveria kur di fonde do t'i marr. Po sigurisht. Tanë po ti qeveria na matë nuk na i tira puna. Ano një nga puna, ne fituam gjyqi dhe këtu dhe në Tiranë. Se nuk po e marrëm dot lekët. Po sikur ka një udhëzim që tani në fund të vitit me paratë që nuk i kanë shpenzuar institucionet, duhet të shlyejnë detyrimet që kanë ndaj vendimeve gjyqësore. Ndoshta mund të ngacmoni atë përmbarusin tuaj që të bëj veprimet e duhura me këtë rast. Ti të nuk gjuha të ndërt, po në rrugë të ka madhni morën ju si media. Mësër mund të bërë ne përveç se të sensibilizojmë për zbatimin e vendimeve gjyqësore. Urdhëroni. Urdhëroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Mirëmëngjes. Do flisni apo ti lëm rrugë diku tjetër? Atëherë dëgjojmë diku tjetër. Urdhëroni, mirëmëngjes. Flisni, zotri. Përsëri dikush që i bie telefonit dhe nuk flet. Sa ne kemi kohë, disa sekonda kështu. Urdhëroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Nësa duke kësaj radhe, ndikush me këmgullje i bie telefonit dhe qëndron në heshtje, por i lutemi që t'i lënë hapësirat qytetarëve që kanë shumë gjëra për të thënë në këtë fund viti. Urdhroni. Mirëmëngjes. Flisni, ju lutem. Që kanë një grup njerëzish tani në fund që i bie telefonit dhe nuk flasin. Urdhroni. Bashkimi i Po, flisni zonjë. Jam një zonjë në Sriku. Flisni. Kam dy gjëra për të thënë. E para. E para, da 100 deputet, na 120 deputet, jeni 100 deputet. Po. Dhe të dytëm, të presidentit të zgjidhet nga populli dhe vjetë e me i Pandelimajkos që është i papëllyrë dhe i gjojt fjalla sa hej që delë në televizion. Për shëndetje dhe miru pafshim. Miru pafshim bashkë, kemi dhe 4 minuta për të tjerët. Urdhroni. Mirë mëngjes. Urdhroni, lutem. Flisni, zotri. Dikush vetëm sa tha emrin tim dhe pas tha i heshti. Urdhroni. Mirëmëngjes. E gjithë ky problem që nuk flisni ndodh se dëgjoni, prisni të dëgjoni, të mbaroj bisedat dhe i kemi para jush televizor. Ju lutem mos u ngatroni duke dëgjuar televizorin. U bëm të mërzitshëm duke thënë këtë gjë. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni zotëri. Po. Ulni zërin e televizorit qofse doni të vazhdojmë bisedën, ë? Po. Ulleni pra, zbatojni këtë rregull. Sali Berisha. Sali Berisha ka punu më shumë se gjithë për shqiptarët. Sali Berisha ka shtu rrugët lartë, hani hotit, dhe në koni shkull. Nga Marina Kukësit, dhe në ka vi, dhe ka pështit, u që i kom qëtit gjithë rrugët, te di që unë e më shëtë e vjetër. I sema të të komunizme, oficerve, sigurimi shtetit, oficerve të mbojtë, se kënë homë për gjithë jetën kështë. Të rrinë nusë e të dhunë halanë dhe hoqës të hajnë në përëpatë ushtarake, në përkësonë ushtarake. Ato ma shtrusë, ato e në verista. Ka që kështë? 3 milion të nëme, nga Shkodër, nga Tursi, Shkodër e Shkodër, dhe 4-5 orë, rruga, fushkrui, lëqë gjithë fesa, gjithë grobë gjithë që. Nga Tursi, mërinë, unë që këmë shku, në kukës, rëtorë, dëmëtorë, me kamion të mëllë. Nga Tursi, në kukës, 5 orë. Qartë. Nga Durrës, sa janë 5 orë. Në me e ikën për 2 orë, për 3 orë, për 3 orë i gjithë shkonë Shkodër.
Qartë. Për ti është kam kukës. Qartë, unë ju falenderoj dhe ju veqë sillni mendimin tuaj. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Flisni ju lutem. Alo. Flisni zotri, pse qëndroni në heshtje? Po, po. Flisni pra. Jam banor këtu nga... Nga? Nga... Si qënë me se... Nga Shkozeti. Nga Shkozeti. Nga Lagja 14. Po? Kemi ca probleme me pleve. Po? Tu mra për shpire tonë, kjo ka shumë pleve dhe nuk i marrë. Kemi bërë kimi në bashki. Në prefekturë kemi qëmë gjithë dhe institucionet e tyre dhe në Arginje, të do vinë, sa ka një përgjë. Po dhe unë ju falenderoj që silni këtu problemi që shqetson komunitetin tuaj. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, ju lutëm flisni. Po, flisni, zotri. Në arkivin jam. Bashk po flasim, kemi minutën e fundit për ditën e sotme. Po, qa durë më këta mërë, a zemë ka blora, qa durë më këta mërë, va nga e dirama. Pensionizme vetëm nga 76 milion dolare. Akoma se jam të knaqë. Po? Pse kush nuk është i knaqë që të përmesh problemin? Urdroni. Urdroni, lutem, kemi dhe pak sekonda të shfrytëzojmë për një bisedë. Por me sa duke këto sekonda për ne i bëjnë dëmë njërzit me heshtjen e tyre, pra ne i përfundojmë këtu bisedat për ditën e sotme dhe ftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.